Plakja e popullsisë është një nga sfidat më të mëdha të Shqipërisë, ndaj qeveria ka miratuar dokumentin e moshimit dhe planin e veprimit 2025-2030. Sipas dokumentit të moshuarit në vend pritet të marrin një pension të 13. Në dokument thuhet se brenda vitit 2030 do të rritet pensioni mesatar, mosha e daljes në pension si dhe formula e indeksimit. Rritja në masën 50% e pensionit mesatar, përfitimi i pensionit të 13, miratimi i formulës së indeksimit të diferencuar të pensioneve, rritja e moshës së daljes në pension, rritja 100% e numrit të përfituesve të pensionit social, firmosja e marrëveshjes së pensioneve me Greqinë. Gjithashtu, qeveria planifikon të rrisë pensionin mesatar në qytet nga 18.341 lek që është aktualisht, në mbi 27.511 lek, ndërsa në fshat do të arrijë në 16.576 lek. Por këto nuk janë ndryshimet e vetme që do të ndodhin për pensionistët. Qeveria synon që personat mbi moshën 60 vjeç të mos paguajnë taksën e shtëpisë dhe të reduktohet çmimi i energjisë, ndërkohë për të gjithë ata që kanë dalë në pension, i ishet taksa vjetore e makinës. Pensionistëve që punojnë do ulet tatimi mbi pagën dhe do të ketë bonuse në sajt të performancës.